Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Do një tjetoni një qinë vjeq dhe të keni një zemër të fort. Mjeku zbulon 5 ushqime sekrete për jetë gjatësi. Për të pasur trup të shëndechëm, duhet i kushtoni rëndësi ushqimit të uaj. Si pas mundësive, kushtoni vëmëndje fibrave, hani disa erë në javë peshk, Kujdes për ju ndyrat e shëndetshme dhe ato të pashëndetshme dhe kufizoni sasinë e përdorimit të kripës dhe sheqerit. Në këtë video do të listojmë disa nga ushqimet që përmirësojnë shëndetin tuaj të, të zemrës dhe në këtë mënyrë dhe jetë gjatësin si pas health line. Koshi Ullëntime të nëse koshi mund të mbrojnë nga së mundit të dhëmve, orale dhe mund të rrisë rezikun për së mundit zemrës. Raporti botuar në Journal of Periodontology argumentojë se Probiotikët ose bakterit e mira janë kampioni mundu i në i shëndeti. Ekspertët besojnë nëse probiotikët mund të ndihmojnë për të luftuar e rritjen e bakterieve jo mitësore në gojë. Rushi i tha Vulluntimet ka në treguar se antioksidantin në rushin e tha luftojnë rritjen e një loj bakterie që mund të shkaktojnë inflamacione dhe sëmundjet të tjera. Njërëzit me sëmundjet të dhëmve ka në dyher më shumë gjasa të vojnë nga problemet e zemrës. Pra trajtimi një problemi mund të ndihmoj njerëzit që të shmangin edhe problemet të tjera. Si rezultat, ushqimet të caktuarat të tila si rrushi mund të ndihmoj në të mbroni dhëmbët dhe kështu zemrën tuaj. Fasulet Ngrënja e fasuleve regullisht është e mirë për zemrën tuaj dhe ju nuk keni nevoj të ani shumë për tyre për të përfituar. Një studimi publikuar në Journal of Nutrient sugeron se vetëm gjusën filxan fasule në dit mund të ule nivelin e kolesterolit. Po ashtu fasulet përmbajnë në një shumë dhoj të kimikateve mbrojtës të zemrës duke e përfshirë flavonoide. Komponimet e gjetura edhe në verë, manafera dhe qokolata të cilat pengoj në adenozine në trombocideve në gjak, që që ndihmon ullje në rezikut për sulim në zemër dhe goditje në tru. Peshku Si pas të dimeve në grënja e peshku dyherë në javë, ullë me 30% rezikune së mundjeve në zemër. Dojet të ndryshme të peshkut, e si ato i të tila si salmoni dhe toni ndihmojnë në ulljen e tensionit. Arat Arat janë të mbushura plot me vitamina, minerale dhe dyrat të shëndechme. Vëlluntime sugjerojnë nëse njerëzit që anë arra, baja me lejthi, fistik, arra, pishe dhe kikirik, kanë më pak gjasa që të preken nga problemet të tila të zemrës, por kjo nuk të të thotë se duhet të egzageroni me përdorimin e tyre. Salmoni Salmoni dhe peshti si sardelet janë në super rjujet e ushqimit të shëndechën për zemrën, Kjo përshkak se ato përmbajnë një sasit të bolshme të acideve indyrore omega 3 të treguara në studime që ulin reziku në aritmis, rakje të paregulta të zemrës, arterosklerozës dhe ulin trigliceridet në gjak. Shqoqate Amerikane e zemrës rekomandon të ani peshk me mundësi peshk të ndyrshëm të pak të ndyherë një jak. Ju gjithashtu mund të merë një vaj në peshku të pasur me omega 3 si suplement dietik. Me gjitha të ato mund të mos kene omega 3, DHA dhe EPA që gjenë në posa qërish të peshku e ndyror. Bolguri Bolguri është i pasur me fiber të treqme dhe cilat mund të ulin kolesterolin. A i vepron si një sfungjer në traktin tretës dhe thith kolesterolin në mënyrë që të eliminohen nga trupi dhe të mos përthithet nga qërkullimi gjakut, thot Lauren Graf, një dietologje. Manaferat jo vetëm boronicat, por edhe lulështry dhe dhe manaferat, mund të ullen reziku në sëmundjeve në zemër. Si pas një studimi të vitit 2013, të botuar në revistën Circulation, gratë e moshës 25-22 vjeq, që ha në më shumë se 3 racione boronica dhe lulështry janë në një rezik prej 32% më të ullet të sulmin në zemër, me ato që ha në më pak. Autorët e studimit ja trubohen përfitimet e komponentve të një orë të anti flavonoideve që mund të ullin presionin e gjakut dhe të zjerojnë enët e në të gjakut. Qokolata e zezë është një tjetër produkt mjaftirë ndësishëm për shëndetin. Disa studime ka në treguar së të qokolata e zezë. Qokolata e bërë me të pak të në 60-70% kakao mund të jetë e dobishme për shëndetin të uajtë të zemrës. Një përmbledhje botuar në vitin 2015 në revistën Vaskular Farmakologi pranoi prova për disa prej si çokolata e zezë mund të ndihmojë në sëmundjet e zemrës, por para lajmëron se nevojiten më shumë studime për konfirmimin e plot. Një teori është se çokolata e zezë përmban flavonoide të quajtur polifenole, të cilat ndihmojnë në presionin e gjakut, mpiksjen dhe inflamacion. Agrumet Njerëzit që konsumojnë në sasi të lartë të flavonoidit që gjënë të agrumet, ka një rezik më të ullët të goditjes në tru dhe së mundjeve në zemër, si pas një rëshikimi të vitit të botuar në 2017 në revistë ndërkomtare të epidemiologjisë. Patatet Nuk ka as një arsue për të shmangur patatet, sepse ato shpesh konsiderohen si një, një njështë të shte e keqe, përsa kohë që ato nuk janë të skuqura patatet mund të jenë të mira për zemrën tuaj. Ato janë të pasura me kalium i cili ndihmon në uljen e presionit të gjakut, dhe janë të forta në fibra, të cilat ulin rrezikun për sëmundje të zemrës. Domatet, ashtu si patatet, domatet janë të pasur me kalium të shëndetshëm për zemrën. Plus ato janë një burim i mirë i likopenit antioksidant, të cilën lidhen me incidencën më të ulët të goditjes sipas shkollës mjekësore të Harvardit. Likopeni është një karotenoid që mund të ndihmojë në uljen e niveleve të kolesterolit të keq LDL, të mbaj e në të gjaku të hapura dhe të ullë rezikun e sulmi në zemër. Dhe përshkak sa ato janë të ullëta në kalori dhe të ullëta në shqeqer, ato të mtoj në një djetët të të mshme të shëndechme. Arrat Arrat duke përshirë bajamet, fistikët, kikirikët, përmbaj në fibra të larta për zemërën të uaj. Ato përmbaj në gjithashtu vitaminën e, e cila ndihmon në ulljen e kolesterolit të keqë. Disa njërës në këkaluarën i ka shmangur arrat, sepse ato ka shumë ndyrë por shumica e studimeve të regojnë se njerëzit që konsumojnë ara të gjdo dit, janë më të dobët se njerëzit që nuk i konsumojnë, citoj graf. Vaj u lirit ekstra i virgjër Shumë studime ka në sugjeruar mekanizma me të cilën vaj u lirit ekstra i virgjër ndihmonë në parandalimin e sëmundjeve në zemër, si pas një rishikimi të vitit 2019 të botuar në revistën Nutrients. Kjo është veçanërisht e vërtetë kur Evo është një shtes e djetës me znetare, e cila është pasur me drifra, fruta dhe perime. Vaj u është një burimi mirë i ndyrnave të pangopura, të cila ndihmojnë në ullja e nivellit të kolesterolit të keqë në gjak, dhe të ullin të jeshil dhe të zinj, janë një burimi shkëllqyër i ndyrës të mirë. Brokoli dhe spinaci Kur bëjt fjala për shëndetin tuaj, nuk mund të gabojmë me, me perimet po përmëndim perimet i jeshile të herta që mund t'ja për një shtysë në shëndetin e zemrës në suaj. Të e të pasura me karotenoidet e cilat veprojnë nësi antioksidant që kundrështoj në komponimet potencialet të dëmshme të trupit tuaj. Të janë gjithashtu të larta në fibra dhe përmbajnë shu vitamina dhe minerale. Kafe Një pjetë jetër e konsumuar, gjërësisht, kafeja mund të provojë gjithashtu për shëndetin e zemrës. Një përmbledhje e vitit 2018 e botuar në progres in cardiovascular disease, zbuloi se kafeja çon në uljen e vdekshmërisë nga sëmundjet e zemrës. Konsumi ditor i 2 deri në 5 filxhan kafe gjithsej mund të merret me kafeinën rreth 400 mg në ditë, do të jetë një mënyrë e mirë për të lidhur me efektet më të forta të dobishme për shumicën e rezultateve të studiuara shëndetësore. Farat e lirit dhe farat qiat. Farat e lirë dhe qia janë të pasur me acide yndyrore omega 3 me bazë bimore. Kjo është një arsye përsa të janë të mira për shëndetin e zemrës. Një tjetër arsye është për bërja e tyre lartë e fibrave. Shegë. Shegët Shegët përmbajnë antioksidant të shumë duke përfshirë polifenore dhe antioqeninet që nëzisin zemrën të cilën ndihmojnë në parandalimin e ngurëtësimi të arterjeve. Por vini resër është të rëndësishme të keni shumë dojshmëri të djetësuaj. Nëse nuk ju pëlqejnë në shekët ose nuk e në mundësi të përbaloni ato, merë një modë të cilat gjithashtu përmbajnë përbërës që promovojnë shëndetin e zemrës. Modët, përveç aftësive të tyre për të provuar edhe për të reduktuar kolesterolin total, ndihmojnë edhe në mbrojtjen e zemrës për shkak të përmbajtjes së tyre të probiotikëve. Probiotikët shërbejnë si ushqime për bakteret të dobishme të vendosura në zorë të cilat lidhen me mbrojtjen kardiovaskulare. Vëmendje, Informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mos të zëvëndësojnë në këshila nga mjeku juaj, ose ofru e se si i kujdesi të uaj shëndepsor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake ndërve primet, ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas i ta dëgjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like, dhe da shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtetur.